Mirë, shumë mirë. Kush dëshiron me ja fillu i pari? Nuk muj mo, çka o boll, boll. Nuk duroj mo teket edhe sjelljet e tina. O, nuk di as me ta spjegu. O, na veti kush po do m'ja nis i pari. Nja nisa one, pse çka? A kina i janë të Në rregull, besoj që zotri Hamdi nuk e ka problem që ju me ja fillu e para, zotri Hamdi? Jo, be, nuk e kam problem, po ti na pyte, e na u dash një herë mu konsultu para se me vendos kënë kryt veti. E çka mu konsultu me ty? Kush m'ja nis i pari? Po çka ki ti me kallzu, pse a ki me thonë se na? Na veti. Qetësonu, qetësonu. O, po që, o, jo, zoja psikologe, a pishe, veç a pishe që shumë ndërpretje, o qështu shpe ma bën, nuk më len sen me fol hiç. A i Mirë. dhuna, çka i thojnë? Mirë, veç pak. O, zoja psikologe. Po fillojmë edhe një herë, edhe unë ju tregoj kush me fillu i pari. Eh, masi po thu ti mirë, se këta me vetë, ky me vendos, ja. Ti e thirrun për këtë punë, e ke kry shkollën për këtë punë, jena gjinis njëjtë, më kupton mirë. A, Zonja Shyret, a po ja bojmë kështu? Le të fillon zotri Hamdi i pari, ta dëgjojmë çka ka me thonë, mandej vazhdojmë ju. Rregull? Çka kom? Pa, ani, ani, masi po thu ti, ani, le t'ja nis ky i pari. Ë, zotri Hamdi, urdhrani. Faleminderit, zoj. Pik mas pari. Po du mu qaru për një gjë. Unë nuk kom lyp me ardhë, pa ofendime, ha? Ama unë mendoj që martesa jonë nuk ka nevojë për konsult psikolog martesor, a qysh i thuni. Unë mendoj që për konsult psikologjike ka nevojë shyhretja. Pse unë e kam nevojë për konsult psikologjike? Që pse? Do me thonë unë e pas na nevojë për psikologa, se unë e demek e smut. Ti fort mirë po do këtë vetja, marre vetë këtë më qarë. Qetësi! O, i zoja psikologa? Asnjë fjalë. Po veç një sen! Hiç! O, o, Ndra! Prej këti momenti, keni me thonë veç ka një fjali. Ama veç një. Edhe brenda fjalis, keni me tregu problemi ku e keni. Bënet foljet ma shumë, fluturoni jashtë. Po, unë e veç, di, ishta me... Hiç! Nisja, Shyret. Ama kujdes. Kujdes çfarë fjale po përdor në fjali. Një fjalë ma shumë, fluturon jashtë. Urdhra. Hamdia, kur po pshurret, nuk pe çon kapakin e shullës. Aha. Hamdi, sipas jush mendimi jut, ku është problemi këtu? Problemi, si pa, mendimi jam, sipas meje, problemi është. Pik mas pari. Pse po do ka kapaku i shullës më kun poshtë e jo nalt? Se poshtë, se që të po poshtë, shkruan edhe që- kur bledo poshtë, Po, që krejt unë WC-ja ble, ku i ble, gjinj ble, të ble, poshtë, ble, ti kur ble, shumë dush me qu, edhe dush e të poshtë, krejt ble, WC-ja ble, ku i ble, gjinj ble, të ble, poshtë, se që ashtu edhe po bledo është naj, ti kur pshure qatë, edhe ta një unë. Mm.